Elon Musk i futet politikës si afrohet rëlkyç në administratën e re të Trump. Elon Musk ka marrë pjesë në një telefonat mes presidentit të zgjedhur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump dhe presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky vetëm një ditë pas përfundimit të zgjedhjeve presidenciale. Sipas një burimi nga mediat e huaja, Trump dhe Musk ishin bashkë kur Zelensky telefonoi për ta përgëzuar përfitoren. Gjatë bizetës, Zelensky falenderoi Musk për mbështetjen e tij për mesërjetit Starlink që ka ndihmuar Ukrainën të ruaj komunitetet në luftën kundër Rusisë. Telefonata zgjati rreth 7 minuta dhe sipas burimit politika nuk ishte në fokusin e diskutimeve. Nga ana tjetër, Trump ka përmendur idenë krijimit të një komuniteti për të rritur efikasitetin e qeverisë me Musk si drejtues të tij. Ky komunitet do të ketë për qëllim uljen e shpenzimeve federale dhe përmirësimin e funksionimit të qeverisë, një nismë që mund të ndikojë në sektorët ku Musk operon, përfshir automjetet elektrike dhe eksplorimin e hapësirës. Gjithashtu Musk ka mbështetur publikisht fushatën e Trump duke organizuar ngjarje në shtete të rëndësishme dhe duke promovuar kandidaturën e tij në platformën sociale X që është nën pronësinë e tij.